me hinë e Krishtit vëllezër dashur, do vazhdojmë serinë e mësimeve tona. Ruthi, nga Ruthi 3:16. Ruthi 3:16. Kështu u kthye tek Vjera që i tha: ti e bija ime. Atëherë ajo i tregoi të gjithë ato që burri kishte bërë për të, dhe shtoi: më dha edhe këto 6 masa elbi, sepse më tha: nuk duhet të kthehesh tek vjera jote duar bosh. Naomi tha: qëndro këtu bija ime derisa të mësosh si ka për të mbaruar kjo çështje, sepse ai burr nuk do të rri derisa të ketë sistemuar sot çështjen. Boazi shkoi tek porta e qytetit dhe ul aty. Dhe ja po kalon të ai që kishte të detin e shpengimit dhe për të cilin Boazi kishte folur. Dhe tha: o ti, biri filanit, afro dhe ulu këtu. Ai ul, u afrua dhe ul. Boazi e mori atëhere 10 bura pleq të qytetit dhe i tha atyre: uluni këtu. Ata ulen. Pastaj Boazi tha ati që kishte të detin e shpengimit: Naomi, që u kthie nga vendi Muhabit, ka shitur pjesën e tokës që i përkishte të vullait ton Elimek. Mendova që të informoj dhe të të them: blije në praninë të banorëve të vendit dhe të plekve të vendin tim, në rast se do të ta shpengosh. Shpengoje, por në rast se nuk ke ndërmend ta shpengosh, ma thuaj që ta di dhe unë, sepse asnjëri veçteje nuk gëzon të drejtën e shpengimit dhe pasteje vi unë. A ju përgjigj, do të kërkoj të drejtën time. Atere, a Boazi tha: ditin që do të blesh arën nga dora e Naomit, do të blesh edhe nga Ruthi. Moabitja, bashortja e të ndjerit, për ta ringjallur emrin e të ndjerit trashëgiminë e ti. A i që gëzonit të drejtën e shpengimit, ju përgjigj: unë nuk mund të shpengoj për vete, sepse nuk do të shkatroj trashëgimin time. Shpengo ti atë që duhet të shpengoj a unë, sepse unë nuk mund të shpengoj. Ki ishte zakoni në kohërat e kaluara të Izraelit, lidhur me të detin e shpengimit dhe për ndryshimin e pronësis. Personi që ikte sandalen dhe ja jep të tjerit, kjo ishte mënira e dëshmis në Izrael. Kështu, a i që gëzon dhe të detin e shpengimit, i tha Boazit: bli e ti vetë dhe hoqi sandalen. Atere Boazit tha plekve të tërë popullit: sot ju jeni dëshimtar që unë bleva sot në duart, nga duart e Naomit të gjitha ato që ishin pronë e Elimekut dhe Kilionit dhe të Malhonit. Gjithashtu bleva për grua Ruthin, Moabiten, bashkëshorten e Malhonit, për ta ringjallur emrin e të ndjerit dhe në trashëgiminë e tij, me qëllim që emri i të ndjerit të mos shuhet midis njerëzve, vëllezërve të ti në portën e qytetit të ti. Ju sot jeni dëshimtar për këtë fakt. Atëherë tër populli që ndodhej tek porta dhe plet që u përgjigjen: ne jemi dëshimtar të kësaj ngjarjeje. Zoti u bëf e bëft gruan që hyn në shtëpinë tënde si Revekën dhe si Lean, digrat që ngritën shtëpinë e Izraelit, paç pushtet në Ofra dhe u bëfsh i famshëm në Bethlehem. Shtëpia jote u bëft si shtëpia e Petesit, dhe Tamara i lindi Judës për shkak të pasardhësve që Zoti do të të jap nga kjo ere. Kështu Boazi mori Ruthin dhe u bët bashortja ti. A i ri tek ajo dhe Zoti dha mundësinë që të lindë, dhe ajo lindi një djalë. Atëre gratë than Naomit: bekuar qovë Zoti që sot nuk të la pa një shpëtimtar. E emri ti u bëft i famshëm në Izrael. Past mundësi a i të rimëkëmb jetën tënde dhe u bëft mbështetja e pleqeris sate, sepse e ka lindur nushja jote që të do dhe që vjen për ti më tepër se 7, që vlen më tepër se ti për 7 bi. Pastaj Naomi e mori fëmin e vuri në gjirin e saj dhe u bë taja e saj. Fjinkti vun një emër që dhe thonin: a i lindi një djalë Naomit, e quajten Obed, a i që ati i saj dhe i Davidit, ja pasarsit e Perecit, Pereci
η Λίντι Ετσόνι. Ετσόρονιτ η Λίντι Ράμι. Ράμι τη Λίντι Αμιναμπάντι. Αμιναμπάμπι τη Λίντι Νασόιν. Νασόνι τη Λίντι Σαλμόνι. Σαλμόνι τη Λίντι Μποάζι. Μποάζι τη Λίντι Ομπέντι. Ομπέντι η Λίντι Ισάι. Δε Ισάι Λίντι Νταβίδιν. Αμήν. Është një histori e pabesueshme. Di gra dhe pothuajse një grua, Naomi, në komplet mundimet e saj, në një gjendje të pafuqishme, të paaft, pa të ardhshme, pa të tashme, pa çka që ekzistonte tashme, por pa të ardhme, kjo grua e cila iku nga prezenca e Perëndis me protagonist burrin e saj, atje jashtë kishës komplet dështoi, por zemra saj ishte me të vërtet në tek Perëndia. Dhe kështu, Perëndia e solli atje, ku vetëm vendimi që mund të mirte, ishte që të kthej nga atje ku ajo iku. I vetëmi vendim që mund të marri, nuk ishte tjetër vendim. Dikë burisaj, dikën bitje saj, dhe nuk ishte ku të shkonte, dhe vendimi vetëm që kishte që të mirte ajo, ishte ai. Dhe kishë mësimi për sot. Në qofë se ne braktisim vëndin në të cilën Perëndia na ka vendosur, dhe në qofë se në zemrën ton ose zemra jon ka para, është paranjohur nga Perëndia dhe ka të përisa të kërkesës të Perëndis, ndërkoj që zemra jon pret diçka, Perëndia e detirojmë ose do detirohet të të sjelli në një vënd të til, në një pozicion të til, që mos të keshë zgjidhje tjetër, po vetëm të kthesh tek ai. Sa e rëndësishme është që të mos të largohemi nga ai. Sepse të detiroj të kthesh, nuk është e thjeshtë. Është një mundim, sigurisht. Dhe në këtë gjendje akoma, në këtë situatë, dhe kjo është mesazhi për sot, dhe në çdo gjendje tjetër, Perëndia jep këshilla të mira, ka planet të mira, e di dhe gabimet në veçantitet të tjerve që në atakojnë dhe neve, pra në atakojnë dhe neve, por di Perëndia ti ndreqi dhe di Perëndia jo vetëm ti reguloj, por dhe ta bekoj njeri unë. Tham dhe ndje që që të falen mëkatet tuaja, duhet të rëfesh dhe të kthesh, të pendosh dhe të kthesh te Perëndia. Por që të çlirohesh dhe të bekohesh, duhet të mëshirosh dhe të falesh. Dhe në qoftë se nuk fal, nuk lirohesh. Dhe nuk mund të falesh në qoftë se nuk ke mëshirin e Zotit. Këtë kjo tamam u bë, jo tek Naomi, po te Ruthi. Kishe mëshirë të veçantë, një mëshirë Krishti. Një mëshirë Krishti për maman e burit e saj. Një mëshirë Krishti për popullin në të cilin e vendosi Perëndia dhe u martua Malachon. Me këtë grua dhe me një njeri të tillë, Perëndia mund të bëjë me të vërtet madhështira. Se në çfarë do gjendje që të ndodhet. Dhe Ruthi u ndodh në këtë gjendje pa pasur asnjë përgjegjësi, pa pasur asnjë përgjegjësi pra. Naomi do të mund të themi që nuk u ndodh ashtu siç duhet, ne e themi. Ose ra dakord në
dëshirën e burit të saj Alimelek, por Ruthi nuk ishte asnjë përgjegjësi. Perëndia do ta lëshonte kështu, nuk do të çliroj, nuk do ta bekoj, ndërkohë që ka të tillë dashuri. Dhe me të vërtet, ndoj që me dashurin e Krishtit grua vjerën e saj dhe rastësisht, ndërkohë që shkoi të gjente ushqim për veten e saj dhe për vjerën e saj, Perëndia drejtoi në një njeri të veçantë që ka para karakteristikat bazë. Së pari është kushuriri i burit të saj, i paranjohur dhe i stërvitur, që të ketë njohje të dëshirës të Perëndis, të jetë dhe ai i mëshirshëm, të jetë besnik në fjalën e Perëndis në të gjitha, dhe të ketë karakteristikën e drejtësisë të Perëndis. Me përfundim, këtë karakteristikë të drejtësisë të Perëndis ta mbaj një njeri që mundet dhe kujdeset, interesohet të dobë për të dobëtit, me përfundim të gjendet në siguri gjithmonë, të jetë kujdesshëm. Pra, shikoni se si Perëndia ndërrin në jetën e secilit, dhe ta them sakt në personalitetin e secilit, por kur personaliteti i njeriut është i përqishëm para Perëndis. Di njerëz të shumë të dashuruar për Perëndin, të panjohur midis tyre, Ruthi dhe Boazi. Dhe si Perëndia tani është ishte i mrekullueshëm Perëndia. Si sjell Perëndia Moabitesin me mëshirë, me respekt, me besim tek Perëndia. Dhe Boazin, dhe ai i pasur, por me karakteristikat e veçanta, që ti sjelli dhe ti bëj një. Është e fuqishme kjo, vëllezër të dashur. Kështu që u ndodh, mori drejtimin nga Naomi, si mbas fjallës e Perëndis. Atje ku të qoj Perëndia, nuk të qoj rasësisht, a i është tani më njeriu më i ngushtë i burit tim, dhe ai ka detyrim të shpengoj të keqen që pësuan, që pësoj burin tim dhe bitemi vdekjen. Ai prepi duhet që ta ndreqi këtë gjendje. Dhe ndërkohë që Perëndia drejtoi atje dhe i tha tamam se çfarë duhet të bënte, u kthie Ruth e gëzuar, do të thoshja, ose e lumtur, dhe përshkruajti tamam se çfarë ndodhi në takimin e saj të veçantë me Boazin. Dhe tani Naomi e di se si do të veprojë Perëndia, duke thënë, tani mos bëj gjë. Tani ti mos bëj gjë. Tani Perëndia do t'i bëjë të gjitha brenda në zemrën e këtij burrit, ndërkohë që ai e derdhi dashurinë për të treguar, për të bërë dëshirën e Perëndis, dhe do të tregojë dhe mendjen e tij të bëjë tamam atë që do Perëndia. Dhe me të vërtetë kështu u bë. Ditën tjetër tha diçka më serioze. Ki njeri nuk do gjej, tha Ruthi, tha Naomi, nuk do ri i qet ai, nuk do të qetësohet gjersa të zgjidhi këtë çështje. Pra Perëndia ka quar zemrën e tij që të bëj atë që do Perëndia. Nuk do të qetësohet pra, gjersa të mbaroj kjo çështje, dhe është sot diçka shumë serioze. Ju ka rastisur në njerë kjo gjë. Të quar Perëndia për të bërë një diçka tani, dhe këtu dhe tani. Kjo është karakteristika e njeriu të veçantë të Perëndis. Për shembull, kujtoni Jozefin, i cili, kur pa që Maria, gruaja e tij, fejuar e tij, ishte shtatzen,
οι drejtësh fjalë perëndish nuk deshte që ta gjiste para njerëzve, por do të ndante fshet. Dhe në mbrëmje i doli Zoti në gjumë dhe i tha, ajo grua shtëndja, me të vërtetë se ajo ai do të lindë një fëmijë dhe fëmija është timi. Dhe ditën tjetër ai bëri ashtu siç tha Zoti. Pra kish njeri nuk u vonua as pak kur di se çfarë do perëndia nga ai. Kur fillon njeriu dhe vonohet dhe nguron, mos mendoni se do të bëhet diçka perëndia me të ose do të marrë diçka nga perëndia. Kur çfaqen magjistarët me dhuratat, Perëndia i thot, mos ikni nga njëta rrugë dhe mos i thoni Erodit, mos e informoni Erodin, shërbëtor të Perëndis. Nuk diskutuan, ikën nga tjetër rrugë edhe u zhdukën. Do të guxoja të thoshja, shpëtuan fëmin Jezus. Dhe në qoftë se nuk bindeshin të gëzëri Perëndis në zërin, në gjumin e tyre, do të kishte vrarë Erodi. Por dhe Jozefi më vonë thot merë fëmin atë periud merë fëmin dhe ik se rezikohet fëmija do vi Erodi edhe ti vrasi të gjithë fëmit në Betlehem. Ditën tjetër në të gdhir iku Jozefi. Karakteristika kryesore e shërbëtorit të Perëndis është tani me njerë kujtoni Abrahamin shkoj të flijoj birën e ti në malin që unë do të të dërgoj, tha Zoti. Dhe Abrahami nuk vënua as pak, në mëngjes erët u qua, sepse në qëse vënoj është ditë redit, qëfar do të ndodhte? Nuk do të bëj, sepse ishte futu në Gratsk, atje ku do të flijon të birin, në qëse do të vënoj, do kishte ikur, a i cjapja, ndë nga ishte penguar. Vëllëzër, momenti tani dhe tani do të bëhet, sepse tha Zoti është pra dëshira e njeriu besnik të Perëndis. Kurse të vonohet, e vonuarit është, Zoti vonohet, në qofse vonohemi dhe në qikë pëse umbi bota, po, umbet bota, umbet bota. Dhe në qofse shkojmë një të dje në kishë umbi bota, po, umbi bota. Karakteristika kryesore e shërbëtorit të Perëndis është një këmbgulës që do të thotë komplet i bindur. I bekuar njeriu që zbaton veprën e Perëndis me këmbgulje, i mallkuar njeriu që zbaton veprën e Perëndis me mos përgjegjësi. Kjo është karakteristika e bozit. E zboj Ruthin dhe në mëngjes e qëndron tek porta e duke pritur familjarin e saj dhe me të vërtet familjari ju afrua pa vonuar dhe tha qëndro pak kam për të thënë diçka dhe besnik në të gjitha fjalët e Perëndis thret dhe 10 pleq dhe i tha hajdeni se do të them diçka dhe ndërkohë që u ngjitën të gjithë bashk vozi u drejtua tek njeriu që ishte më i lartë nga vetja ti si në rasti familjar, do me si familje, mi afrët i familjes, do me thëmë, do të guxoja të thoshja që ishte me të vërtet i sigurt, komplet i sigurt, që Perëndia do ishte me të. Por, nuk e kalon kufirin, ishte besnik në fjalën e Perëndis. Nuk bën më te për sa qarë që shkruar, por bën gjithmonë ajo që është shkruar. Dhe dini që ajo që është shkruar ki zakon nuk është gjethjesht. Thot fjale Perëndis, në qofë se bashkjeton në një qytet, thot Bozi, thot jeni dëshimtar në këtë të një qytet. Dhe në qofë se vdes një burë dhe ajo grua nuk ka fëmi, atëre grua ti të vdekurit,
duhet direkt të pandrohet jo me të huaj, por me vllan e këtij burrit i vdes, direkt është detyrim pra familjar, një detyrim familjar para Perëndis. Që të përmbushi detyrimin ndaj vllajt të tij që fëmia i parlindur që do të lindi me gruan e vllajt të emërohet me emrin e vllajt të vdekur, që mos të ndryshoj emri i të vdekurit nga Izraeli, por dhe nga trashëgimia e Izraelit. Shikoni vëllezër të dashur, që Perëndia ka të shkruara emrat të gjitha në popullin e tij. Nuk është asnjë kalimtar, të gjithë ne, të gjithëve ne, na di, tamam, na nje, tamam. Të gjithë emrat tanë janë të shkruar në emrin në librin e jetës. Atëherë ishin në librin e Izraelit, tani janë në qiell, në librin e qiellit. Asnjë fkime nga fije flokut, do me thënë, nuk është e panjohur nga Perëndia. Dhe kujdesja e Perëndis është i tmerrshëm. Kujdesi, këtë të bekoj, dhe ti dhe familjen të ndi. Dhe në qoftë se vëllai i të vdekurit nuk pranon të përmbushi detyrimi familjar para Perëndis, këtu vëllezër të dashur, të mendojmë pak detyrimi jon familjar. Nuk duhet të harrojmë që ati është koka, burri është koka, dhe nga ai do kërkoj llogari Perëndia, në qoftë ka përmbushur detyrimin familjar, jo në njanshmëri, fëmijët e mi dhe të tjerat nuk më interesojnë, por në drejtsin e Perëndis, sepse disa herë detyrimi jon familjar bëhet i tepëruar, ose të them, bëhet më tepër se nga që shkruar, bëjmë njanshmëri tek vëllezrit tanë, tek fëmijët tanë, por kjo nuk është përmbushja e detyrimit familjar, por është budallisht shkelje dhe mëkat. Nuk do të bëjmë padrejtësit e tjere për gruan tonë, ose për fëmijët tanë, ose për familjarët tanë. Për kundrazi, njanshmëria, çfarë do lloj këtë jetë, është e tmerrshme, e një padrejtësi dhe një budallëk, do të thoshim. Drejtësia e Perëndis është ajo që duhet të krijësoj në jetën tonë, që është mbretëria e Perëndis. Mbretëria e Perëndis është drejtësia e Perëndis brenda në paqe nëpërmjet Jezu Krishtit dhe me përfundim gëzimi i frymës së shenjtë. Kur bëhemi të njanshëm për familjen tonë, o ta shkatroj familjen time, e do të shkatrojt familja time. Kur unë veproj në drejtësi, atëherë do të bekohet familja time. Kur shërbej më tepër fëmijëve të tjerë, atëherë detyrimin e merr Perëndia që të interesohet për fëmijët e mi. Është pak dhënia e Perëndis është të mërshme, vëllezër dashur. Kur unë i shërbej fëmijëve të tjerë, ose i shërbej fëmijëve të mi më tepër dhe i bëj padrejtësi të tjerëve, fëmijët e mi do shkatrohen. Perëndia është i drejtë dhe është i mëshirshëm. Do kujdesemi për shtëpinë tonë, por duke shërbier dhe shtëpive të tjera. Pse? Me qëllim që Perëndia të interesohet për shtëpinë tonë. Jo ta arëm shtëpinë tonë, përkundrazi, të shërbejmë në shtëpinë tonë, por jo në kurisë të tjerëve, por të veprojmë në këtë mënyrë me qëllim që Perëndia të veproj dhe tek fëmijët tanë. Ja u them, Perëndia është i fuqishëm në veprën e tij. Dhe kur fëmijët e mi ishin të vegjël dhe unë kisha problem si gjithë të tjerë, Dinua ishte adoleshent, biri tim,
edhe kishte, dhe nuk ishte njeri i thjesht, atëre shumë i zhdërvjellat. Shkova një ditë dhe u luta me Lot, e i thamë, Zot, më ndihmo, më ndihmo, ndihmoje, çfarë do bëj me këtë fëmijë unë? Dhe më thotë, Zoti, shërbe fëmijët e mi dhe unë do të marë për sipër të shërbej fëmijëve të tu. O, po, u entuziasmova. Dhe thash, kjo më intereson. Dhe i jodha të gjithë peshën time dhe akoma tani, shumë merë fëmijët e mi ngacmojnë. Dhe tani dhe me nipri dhe mbesat e mi. Por, ajo që ka rëndësi vëllezër të dashur, nuk është të shikoj ndjenjat e njeriut, por të shikoj dëshirën e Perëndis. Sigurisht, kam përgjegjësi, por nuk është më mirë kjo përgjegjësinë t'ia çoj Zotit. Dhe sigurisht që kjo është e burri, por te gruaja është diçka tjetër. Gruaja duhet të jetë roja e shtëpisë, që do thot kujdeset, kujdeset, shërben, mëson fëmijët dhe drejton shtëpinë. Atje nuk mund të merret me të tjerë, po dhe të bëj padrejsi të tjerëve në për fëmijët e saj. Por le të kthehemi te Ruthi, atje ku është tema jonë. Vazi bëri tamam dëshirën e Perëndisë. Pjeti pra atë. Dhe shikosi si filloi me zgjuarsinë e përuljes në fjalën e Perëndisë. Nuk sa që do të martohet me Ruthin, por si tha, e para, ndoshta je familjar i saj, do ta marrësh pasurinë e Elimekut. Të takon. Mos të vetë dikush tjetër, mos të lëshojmë, nuk e kështon të shteti, kjo të mirë të shteti atere. Atere ishte ndryshe sistemi. Do të blesh nga Naomi, që cila është e madhe, do vdesi për pak. Do të blesh para pasurin e Elimelekut. E, sigurisht këtë dua të shtoj pasurin time, thaj. Por, me një kushti, thaj, api tjetër. Duhet të martosh edhe Ruthin, të martosh me Ruthin. Atje, ali, kam grua, kam fëmijun, kam familje. Nuk mund të bëj këtë gjuhun, i tha. Sepse do krijoj probleme në familjen time. Do marë trashëgimin të Elimelekut, kam trashëgimin time, tani si do t'i ndaj. Këtë do krijoj një problem të këfëmijët e mi. Jo, nuk mund të marë, i tha. Dhe atëre, çfarë bën? Si mbas fjallës e Perëndis, kur vlaj nuk pranonte, gruaja, shkonte të kaj, kjo nuk pranonte të përmbushi detyrimin familjar, dhe gjoni, të kaj kjo nuk pranonte të përmbushte detyrimin familjar, e pështinte në fytyr, dhe i mirte dhe këpucën, dhe familja atere kjoj njeriu i cilit i morën këpucën, ishte si turpa tëre. Zdo sot, nuk ka që të mirë, do me thënë. Nuk është i drejt para Perëndis, nuk është i drejt para fjallës e Perëndis. Dhe ishte tani më një familje betreguar me gisht dhe e larguar nga të tjerët. Por, familjari par, kushuriri par, nuk ishte këtë të drejt, se ishte edhe tjetëri pas, dhe i tjetëri kishë një dëshirë të mirë, dhe çfarë bëri? Dha dorëqe nga e drejta tyre familjare, dhe ja dha Bozit. Bozi tha, unë largohem, merre ti. Në qoftë se ndodhet dikush tjetër që ta bëj atë që ti nuk bën, kur nuk ekziston njerëj që ta bëj këtë që do Perëndia të bëj, atëre të mërzitesh. Dhe me të vërtetë mori përgjegjësinë Boazi për para popullit, për para pleqve në realitet, për para Perëndis. Dhe nga këndeje tutje tani më, u bë kjo mrekullie madhe, kjo vepër e madhe, kjo
Μουαβίτες και είστε ελαργούαρ, τα μαρτώ ήταν είμα, μα η φουκής μη Ισραήλιτ. Τα νη πραμε η φουκής μη Ισραήλιτ. Τσάρμπεκ είμασκι. Για σηκώνει τα νη κουρβάιτι, σφάρμεν τότε. Φωμήν ούκ τοπίνα ομή, ούντο τη σερμπέι γεύσατε πλάκετ, δοβδέσι αιώ, δοβδέσι δεούν, πόρ μοσίρατ Μεσίρα εντρητόκη του, δε μεσίρα εντρητόκη κου νομουντίμιν περκουστίμιν τε βέπρες τε φλιήμι τε δασουρίς, γιο νουκ δοτε τρητόιν δασουρία να δεσίρν εζέμρες, πόρ να δεσίρν επεραντής, κουρ βεπρόν πουνόν περ βέπρεν επεραντής, δε λόδες περ βέπρεν επεραντής, δε παρκουστών φλιγιών πρωτασούν εκρίστητ δοσικός νη περαντή και με τα βαρτέτ δε το τεμπεκόι δε το τεστόι. Δε νου κρίστη παντρέτ περαντία να εσυγουρών και τα Απόστολοι πάλι φιάλε περαντής και τα μογόι δε πρέν εντασουρίστην δε μουντίμιν εντασουρίς δε φλιγίμιν εντασουρίς νου κρίστη παντρέτ δε σφάρτο τμπή. Μα δεστήτω την πρώτη περαντία. Πόρ να κιόψε τι νου και νι βέπρ μπεσίμι, πω και νι βέπρ εντάντε, τσφάρτο θα βέπρ μπεσίμι, μπίντια να φιάλνε περαντής, δεσίρνε περαντής, νου και δασουρί, νου και μεσίρ, νου και λόδιε, αγίγιο και σηκώνε σβετία, τέντε, γκρουέα τίμε, φαμίτε μη, πουναν τίμε, το σηκώνε κίς, το ξέμγα κίσα, μπεσνίκ. Γιατί δεν μπεκίμει υπέραντης. Νου το τι έτ αγιό με μπούκουρα. Πραντάει τσθότ κρίστη. Κουρτοδβί γεκίμει μαδ. Γεκίμει υπερφουντιμτάρ. Κίσα έτ ουρί δε με δά και τα άγια. Κίσα έτιε δε με δά τε πία. Ίσα είσαι μούρ δε έρδετ με βιζιτούατ. Ίσα είναι μπούργ. Ίσα δε έρδετ, είστε, δε έρδετ τεκ μουά, δε θαν κούρος δότ. Κουρ κατέ μπεν τεκ βλάιτεν μεί ντόμπετ, δότε τον πεκόι περαντιά. Κουρ κότε γιες συμπασμέντιν τένδε νερίου μεί ντόμπετ, δε μπεκόε, δε μπετ σφάρτε μούντες πρατά. Κουρ κότε γιες κούσεστ μεί ντόμπτ η βλά, μεί παυλεύσμι. Θου αϊκούσες μην παυλέψουν την ασίδια του. Δε γιθ, λούτι εν τέντε, μόσα δεν δεις κάτι έτερ. Διθ, κουιντές εν τέντε, λούτι εν τέντε, κθέ, τε καΐ. Δε δυσκούς φερεντία σε σφάρτα του πέιν, γιατί εν τέντε. Σιγουρίστ, πορ τε γιθ λούτε μη. Πορ, αω και δω φερεντία, ώστ, πορ με τε ντόπτητ. Αστός εις μπρι δε βοάζει, τε κουιντέσαι τε κουιντέσαι μη, τε ιντερεσόαι μη, δε τε μπαστέσιν, δε τε ιντερεσόαι μη, περ έτσι είναι τύρε περ παρά, περ μουγκέσα δε τύρε. Δεξτού, περαντία μπεκόι και τε μπασκίμ, κρυόι, δε δα χείρ, τε κνήφω μη, πω κύφω μη, νούκες ηραστασίσουμ, κύρστ βίδ. Η τσίλη έσταν ημά, μπρέντα να γελελοργήν ε Ιεζούσιτ. Και τούτο ότι θέμ διτσκά βλέτζάσου και λετζόβα δε σούμερεν σύσμε. Τα γήθα κτώ γιάν γενολογία ε Ιούδας. Γα Ιούδα το δάλι Κρίστη. Πόρ, Ιούδα, και σε τρέφωμοι. Με κοιόψα μου κουητώ ετ μυρ, κι είστε αυνάν, κι είστε σιλάν και γύρ. Κι είστε υπαρλίντουροι. Ο Μαρτούα, Θαμάριν, με Θαμάριν, δε Ιούντα, η Ντρέιτ, η Δα, Θαμάριτ, νούσε στατή, τε δίτην αθνάντ. Έτσι λέει Αδνάν, νούκε προμπούσι δε τυρίμιν φαμιλιάρ, σε ψε νούκ δέστε τα μύρτε Θαμάριν, προ προβλέμετ
familjare të njanshme dhe sashtu si Perëndia kur hir bëri mbrapsht e vdiq, kështu edhe Perëndia Arnandin që nuk veproi detyrimin familjar e vdiq. Dhe kështu detyrimi Judës ishte që të dhështi Thamar të Silah, të djali tret. Kini kujdes për familjen, për genealogjin e pemës të Jezu Krishtit. Në qovë se nuk dha grua Silali, nuk do të lindi Krishti. Dhe nuk ka as një oreks Judas të bëj, sepse ka frikë mos i vdes dhe ki djali tani. Tha vdiki pari, me Thamar, vdiki treti, të vdesi, i diti, vdiki dhe i treti, të vdesi dhe i treti, la, le është i vogla, koma, tha. Por kalonin vitet, a i ma bëj rritej, dhe nuk e përmbushte dëtirimin e ti familjar, dhe atere Perëndia, qoj zemrën e Thamarit, ndërko që ndodhej në një zon Juda, u ndryshua në një grua porne, Thamari, që të ndodhet me Judën, që kishte vdekur dhe grua e tij. Dhe Juda ra në Gratsk, dhe Thamari u njiz, dhe tha, sa lek ka nevoj, që farke, që do që të paguaj, dhe i tha, diçka, nuk më kujtohet se sa, disa të gjalla, gjera të gjalla, dhe tha do t'i dërgoj, jo do t'i me japësh në dori, tha jo. Dhe mori shkopin, unazën e ti, dhe pas pak ditësh, dërgoj një shërbëtor, t'i gjej gruajn, t'i dhësht ato që kisha premtuar. Dhe pjet dhe nuk ka në lagje një gruat të tilë, me tha mos thuaj asgjë, leti mbaj, i tha. Por, Thamari u ngjiz, dhe të gjithë i thoshin, gruja tënde u bë porno, a, vdekje. Ja dhe gjo, u bë porne, dhe para se ta vriste, dërgon Thamari, i thot, me këtë shkova, a, u ndodhë Juda, dhe kjo është me drejt nga mua, tha. Kini kujdes, drejtësia e kësaj grueje, dhe mbrapsësia e kësaj, në kjo se doni, vazhdoj, dialogin, pëmën dialogike të Judës, që të lindi Krishti, nuk është të mërsh me vëzër dashure, fukishme, dhe kështu dhe me Boazin, kështu dhe me Ruthin. Ekzistonin tre gra, që morën pjesë në gjelogjin e Krishtit, Thamari, Rav, Porni, kjo se më kujtojt mirë, martoj Salmonin që Ruthi që u martua me Vozin. Dhe shikoni që disa gra janë të veçanta. Të veçanta. Pse? Kush është veçantëria e tyre? Veçantëria e tyre është që interesohen për fjalën e Perëndis, për dëshirën e Perëndis dhe luftojnë që të bëhet realitet fjalë e Perëndis në jetën e tyre. Janë shërbëtore. Jo krye lartë dhe, por janë shërbëtore. Mund t'jenë si Ruth, kjo ishte e fundit, por është shërbëtore, po mund t'jetë si Ravi, porno, po është shërbëtore, dhe si është dallohet, nga besimi tyre dallohet. Kush ishte karakteristika e Mojsisë veçanta? Ishte besnik në fjalën e Perëndis. Perëndia të na dhuroj të tilla gra, të tilla vajza, të tilla motra brenda në kishë, të jenë shërbëtore të Perëndis, ku që interesohen jo për veten e tyre, as për familjet e tyre,
por interesojnë për fjalën e Perëndis dhe për dëshirën e Perëndis. Amin. Dhe makari që të nadhuroj të tillë shërbëtor që të mos të interesojnë më njën shmëri për veten e tire, për punët e tire dhe për familjit e tire, por të interesojnë për fjalën e Perëndis dhe për dëshirën e Perëndis. Përse kjo? Sepse brenda vetëm nga këta njerëz lavdërohet Perëndia. Se çfarë do që bën një shërbëtor i tillë, një shërbëtore e tillë, është për lavdin e Perëndis. Prandaj vëllezër të dashur, në qoftë se duhet diçka që unë të theksoj sot ashtu siç Perëndia të paktën ma tregoi, është keni kujdes një anshmërinë ose familjare ose ekonomike ose çfarë do lloj diçka lëvizje fitimprurëse që ka si qëllim një anshmërinë. Është një makim mëkat shumë i vështirë, shumë i keq një anshmëria. Është një shkelje shumë e keqe. Është një shkelje katastrofike. Dhe forma kryesore e një anshmërisë që faqet që dikush të kërkon të pasurohet. Do të bie në gratska, ndërkohë që rënja e të gjithë keqeve është miqësia ndaj lekut. Por nuk është vetëm kjo, por është një rast i veçantë kjo, por një anshmëria është ose për veten time, ose për familjen time, ose për kishën të cilën unë shërbej, ose për çfarë do që ndjej që është timja. Për kundrazi, ai që bëhet një, nuk është një anshmës, punon për të gjithë ata që i takojnë Perëndisë, jo ati. Pse? Sepse interesohet për lavdin e Perëndisë, interesohet për veprën e Perëndisë. Falemderojmë Perëndin për librin e Ruthit, dhe unë falemderoj Perëndin, gjithmonë sa relexoja, kisha shumë madhështi për Rusin dhe për Boazin.